Një rëfim për dy brigje. Sa të njohura, aq edhe të panjohura për njëra tjetrën. Për njerëz të ndryshëm, por në thelb të ngjashëm. Në 12 tregime vërtiten dy botë sa të ndryshme, aq edhe të njëjta. Malaj rrëfen pa dorashka dhe pa klishe. Jetën e vërtet të të rinjve shqiptar në Itali dhe Shqipëri.